Mirëmbrëma të nderuar shikues. Prej sot Kosova është bërë me kod unik telefonik +33. Këtë e bëri publik Unioni Ndërkombëtar i Telekomunikacionit. Ministrja për Dialog Edita Tahiri thotë se Kosova është pronare e këtij kodi dhe se do të shuhen të gjitha kodet ekzistuese, përfshirë këtu edhe operatorët ilegal serb. Me hyrje në fuqi të kodit telefonik +383, do të hiqen nga përdorimi të gjitha kodet e tjera ekzistuese. Madje operatori Vala tashmë ka bërë testet e para, të cilat kanë rezultuar pozitive. Ministria për Dialog Edita Tahiri thotë se do të shuhen edhe operatorët ilegal serb. Sipas saj, Kosova administron dhe është vetë pronare kodit telefonik +383 dhe se thirrjet në Serbi do të jenë thirrje ndërkombëtare. Kosova është pronare e kodit. Kosova administron vetë me kodin telefonik. Kosova do të bashkëpunoj direkt me ITU-n për implementimin e kodit telefonik. Kosova do të ketë vetëm një kod 333. Do të shuhen të gjitha kodet ekzistuese. Nuk do të ketë ma 381, 377 dhe 386. Shuhen operatorët ilegal të telefonisë mobile dhe fikse të Serbisë në Kosovë, që kanë vepruar që nga përfundimi luftës. Thirrjet nga Kosova në Serbi dhe anasjelltas do të jenë thirrje ndërkombëtare. Drejtuesi Autoritetit Regulator të Komunikimeve Elektronike dhe Postare, Kreshnik Gashi, vlersoi se me këtë kod, Kosova fiton identitetin shtetror të telekomunikimeve. Në bazë të planit veprimit të arritur në marrëveshjen e Bruxellit, strategia e migrimit për telefoninë mobile dhe fikse do të përgatitet brenda një afati për 3 muajsh nga RKEP. Megjithatë, publikisht këtu premtojmë se nuk do të presim 3 muaj, maksimumi do të jetë 1 muaj, po ndodhet që gjithë planin e migrimit ta kryejmë brenda 2 javësh, për shkak se ne në vazhdimsi kemi qenë në konsultime me operatorët dhe gjithnjë jemi përgatitur që të bëjmë këtë implementim në një afat rekord të mundshëm. Më ngëzoi fakti këtu para se të vim, një nga operatori më i madh i telefonisë mobile publike vetëm kishte filluar testimet me 33. U komentua dhe mundësia e përgjimeve dhe roli i Serbisë në këtë aspekt. Sa i takon sigurisë dhe sa i takon përgjimeve në marrëdhënie telekomunikuese me shteteve, mund të ndodhin incidentet përgjimeve, por ekzistojnë rrugët ligjore bilateraleve mes shteteve që zgjidhen këto probleme. Në kuadër të marrëdhënieve jo të mira Kosovë-Serbi, ne kemi një marrëveshje në kuadër të marrëveshjes së IBM-it, është marrëveshja që rregullon çështjet e bashkëpunimit apo ndihmës reciproke në çështjet ligjore. Nga ana tjetër, lideri nismës për Kosovën, Fatmir Lima, ju shpreh se Serbia është pronare e këtij kodi telefonik. Këtë ofertë që Kosovës me adhon një kod geografik rajonal, e kemi pasën në 2008. Ama atje me kom pronar Serbia, për me Serbisë. Të ajtë uja qëtifikimi është krahina e Kosovës, kosmetik, pjesë e Serbisë. Serbia është pronarë dhe i ja ebë një pjesë e teritorit dhe vetë një kod. Në publikimin e buletinit të vetë, Unioni Ndërkombëtar i Telekomunikacionit ITU ka sqaruar se Kosovës i është dhe numri thirrës 3 shifror +33, por aty është vendosur edhe fusnota, gjë që si pas Ministrës Tahiri kjo nuk paraqet problem. Si që tha, fusnota ka mundësuar që shumë vende ta njohin Kosovën. Është thënë se në munges të këti kodi, Kosova ka pasur humbje rreth 200 milion euro, e për tu arritur marrëveshja për këtë kod në Bruxelles janë dashur 6 vjet. Thirrjeve të Bashkimit Evropian se muri në veri të Mitrovicës është çështje e Kosovës dhe Serbisë dhe duhet të zgjidhet në dialog midis këtyre dy vendeve, i është kundërpërgjigjur presidenti Hashim Thaçi. Ai ka hedhur poshtë çdo mundësi që për murin të dialogohet në Bruxelles. Ndërkaq opozita insiston në ndërprerjen e dialogut, nga se konsiderojnë se muri është produkt i tij.
Zyrtarët e Bashkimit Evropian kanë deklaruar se nuk do të merren me çështjen e murit të ndërtuar në veritë e Mitrovicës, pasi që ai nuk është pjesë e projektit të Bashkimit Evropian për rivitalizimin e urës mbi lumin Ibër. Bashkimi Evropian vlerëson se çështja e murit u takon Kosovës dhe Serbisë të gjejnë zgjidhje, por presidenti i vendit Hashim Thaçi nuk pajtohet me këtë qëndrim, duke thënë se Kosova asnjëherë nuk do të pranojë që të flasë me Serbinë për këtë çështje. Ndërtimi i këtij muri është komplet i obligjor, është në kundërshtim të plot me të gjitha marrëveshjet e Brukselit, edhe me marrëveshjen për rivalizimin e urës në Mitrovicë. Gjithashtu, theksoj fuqishëm se kjo çështje nuk do të negociohet as me Serbinë e as me Bashkimin Evropian. Kjo çështje është kundërligjore dhe çështja e murit të Mitrovicës do ta merr përgjigjen ligjore nga institucionet e Republikës së Kosovës. Gjendja e rëndë në veritë e Mitrovicës dhe muri i ndërtuar atje është rezultati dialogut Kosovë-Serbi, vlerëson kreu i Nismes për Kosovën Fatmir Limaj. Sipas tij, dialogu përkatësisht muri po e thellon ndarjen e Kosovës. Kulmi i këtij dialogu është kjo simbolika e murit, për cilën po flasim këtë ditë e fundit. Shiqoni, muri siç po ndojnë paraqesin disa këtu sot nga pushtetarët, se sa është i lartë, e sa është i gjerë, e sa është i gjatë, kjo vetëm Kosovë mund flitet. E simbolika muri gjithkohon është ndarja. Ndërkohë, kryetari i AK-s Ramush Haradinaj sot vizitoi murin e ndërtuar në veritë e Mitrovicës, tha se vendit i duhen ura lidhse e jo mure ndarse. Sipas tij, qeveria është shkaktari kryesor i ndërtimit të këtij muri dhe nuk mund të justifikohet me asgjë. Kryetari i AK-s Haradinaj shtoi se ndërtimi i mureve nuk mund të jetë as në interes të vet komunitetit serb atje. Sipas tij, serbët e veriu duhet të mos bien prej e politikave nacionaliste të Beogradit. Gjatë ditës, dega e PDK-s në Mitrovicë përmes një konference për media ka akuzuar direkt kryetarin e Mitrovicës së Jugut Agim Bahtiri se muri është rezultati marrëveshjes së tij me kryetarin e Mitrovicës veriore Goran Rakic. E vërtetë asaj dëmshme dhe e treshme është edhe e frekshme. Për ndërtimin atij muri që është simbolizon ndarjen e Mitrovicës janë marrë vesh kryetari Agim Bahtiri dhe homologu i tij në veri Goran Rakic. Kryetari i Mitrovicës veriore Goran Rakic ka thënë se ditë më parë është mbajtur një takim ku të pranishëm ishin ministrja për dialog Edita Tahiri, kryetari i Mitrovicës së Jugut Agim Bahtiri me ndërmjetësimin edhe të përfaqësuesve të Bashkimit Evropian. Dhe sipas Rakicit, në këtë takim palët janë pajtuar që muri të mos renovohet, por të ridizajnohet, të bëhet shkallë. Por këtë deklaratë Rakicit e ka quajtur të pavërtet ministrja për dialog Edita Tahiri. Sipas saj, muri është ilegal, nuk ka qenë pjesë marrëveshjes së Brukselit dhe duhet të shëmbet. Pashdojmë edhe me një temë aktuale politike. Koalicioni qeverisës është duke u përpjekur që të mbledh votat e mjaftueshme për të ratifikuar marrëveshjen për demarkacionin me Malin e Zi. Kryeministri Mustafa ka deklaruar se shumë shpejt ky projekt ligj do të riprocedohet në kuvend, por opozita është e bindur se kjo marrëveshje është në dëm të vendit dhe rrjedhimisht nuk do ta përkrajnë ratifikimin e saj. Shkoj edhe gjysma e dhjetorit, edhe pse ishte thënë nga zyrtare qeveritar se në fillim të këti muaj, projekt ligji për demarkacionin do të riprocedohet në kuvend për ratifikim. Një gjë e tillë ende nuk ka ndodhur të paktën deri më sot. Kryeministri Isa Mustafa edhe sot deklaroi se marrëveshja për demarkacionin me Malin e Zi shumë shpejt do të riprocedohet në kuvend, por pa dhënë një datë të saktë. Po mund t'ju them se s'kemi ndonjë datë veçantë, por po punojmë që të sigurojmë që në momentin ku shkojmë kuvend të kemi votat. Është një vendim të për i rëndësishëm, jo vetëm për liberalizimin e vizave, por edhe për shënimin e vijëve skufitare që në nënkuptan sovranitetin shtetëror të Republikës Kosovës. Dhe unë mendoj që duhet të arrijmë që të bëjmë votat e nevojshme, të kapërcejmë këte, të kalojmë këtë fazë dhe të merremi pastaj me çështje tjera jetike të vendit. Kryetari i Nismes për Kosovën, Fatmir Limaj, tha se para se të dalë në kuvend ratifikimi i projekt ligjit për caktimin e vijës kufitare me Malin e Zi, së pari koalicioni duhet të i bindë deputetet se me këtë marrëveshje nuk dëmtohet vendi. Unë jam deputet i Parlamentit Kosovës, du para se të jap votën, du më një 100% sigur që jam të dëmtu vendin tan. Kjo është, kjo gjë e më normale, nëse atje arbitrazhi vetë është okay, është në rregull. Sot mjaftueshëm,
kemi dy opinione të kundërta, pro marveshës dhe kundër marveshës. Për një deputet, përgjeshëm ti parlamenti, mjaftushëm është mos me guzu me dhe votën deri sa të qartësohet. Për kuptoni, aja që ka ne kemi thonë parlament Kosovës, ne nuk mune me dhe votë për këtë marveshë, për deri sa nuk kemi të bindur. Partitë politike opozitare dalin nga kriza politike e shohin vetëm përmes zgjedhjeve të parakoshme. Vullasim për dy partnerë, të cilët absolutisht janë të interesuar me pasë sukses me këtë qeveri. Ata janë të interesuar në që sa më shumë të lashë për ngjesa me pasë njëri tjetrin. Prandaj qytetarët e Kosovës duhet të kenë kujdes. Janë bërë dy parti të mëdha që urrejnë njëra tjetrën. Unë besoj se zgjedhjet do të shkojnë për shkak të dështimeve dhe pakënaqësisë që qytetarët. Nëse këtu do të ketë zgjedhje parakoshme, s'ka asnjë dilemë. As pranverë nuk do të zgjedhë këtë. Kundër marrëveshjes për shënimin e vijës kufitare të Kosovës me Malin e Zi, janë deklaruar edhe disa deputet të koalicionit qeverisës PDK-LDK. Për ratifikimin e kësaj marrëveshjeje duhen 80 vota të deputetëve, të cilat partneret e koalicionit nuk i kanë dhe kjo është arsyeja e zvarritjes së riprocedimit të demarkacionit në kuvend, që përbën njërin prej kushteve të mbetura për të u përmbushur që qytetarët e Kosovës të udhtojnë pa viza në zonën Schengen. Ishtë deputeti i Partisë Demokratike të Kosovës Azim Sylla dhe të akuzuarit të tjerë për krim të organizuar në rastin Toka, u deklaruan të pafajshëm për veprën me cilën e ta ngarkohen. Shpresi Muka nuk ishte në gjendje të deklarohet për shkak të shëndetit e ti mendor. Në seancë munguan të akuzuarit Hajrullah Berisha dhe Mustaf Halili, ndaj të cilve është kërkuar ndjekje ndërkombëtare. I akuzuari kryesor në rastin Toka ishtë deputeti i PDK-s Azim Sylla. U deklaruaj i pa fajshëm për të gjitha pikat e aktakuzës me të cilat e ngarkon prokuroria. A deklaroni fajtor të gjitha pikat e aktakuzës? Jo, nuk di më të. Të pa fajshëm u deklaruan edhe të akuzuarit e tjerë përveç të akuzuarit Fajreddin Gashi, cili si pas avokatit Gzim Kolçaku nuk ka arritur të kuptoj aktakuzën dhe shqyrtimin gjyqësor në përgjithsi. Kam tentu që t'ja lexoj aktakuzën dhe t'ja shpjegoj se për çka është i dyshuar, i njëti nuk ka qenë në mundësi asë që ta kuptoj aktakuzën dhe asë të di se për ma arsye do t'vi në këtë seancë. Kjo seancë gjyqësore vazhdoj dhe pse mungoj i akuzuari Hajrullah Berisha. Si pas policisë ai gjendet në Maqedoni për trajtim mjekësor. Si pas të dhënave të policis, më 8 djetor 2016, Hajrullah Berisha ka kaluar në shtetin e Macedonis dhe nga jo dit nuk është paraqitur më. Prokurori Danilo Çekarelli kërkoj lëshimin e një urdhër aresti ndërkombëtar ndaj të akuzuarit të aratisur Hajrullah Berishës, si dhe vazhdimin e procedurës penale për konfiskim të 17 pronave, që si pas prokurorit janë në emër të akuzuarit. Në seancën e sot me gjyqësore mungoj edhe Mustaf Halili. Gjashëm si kurse për Hajrullah Berishën, prokuroria kërkoj që të lëshohet urdhër arest ndërkombëtar. Nëse është larguar nga Kosova, a i këtë largime ka bërë pa u regjistruar në kufi, për më tepër, nëse është e vërtet se a i është larguar para më shumë se një jave dhe antarët e familjes së tij nuk kanë informata për të, unë e konsideroj si të arratisur. Në seancën e sot me gjyqësore mungoj edhe Mustaf Halili. Ngjashëm sikurse për Hajrullah Berishën, prokuroria kërkoi që të lëshohet urdhër arrest ndërkombëtar. Problemi me Mustaf Halilin është se ne kur nuk kemi qenë në gjendje që të kontaktojmë me të personalisht, as gjatë hetimeve e as gjatë bastisjeve. Ne kërkojmë një urdhër arrest ndërkombëtar, kështu që nëpërmjet kanaleve ndërkombëtare dhe ndihmës juridike, ai mund të sillet në gjykat. Në gjykimin e Azim Sylës dhe të tjerëve në rastin Toka me pajtim të prokurorit dhe avokatëve, nuk u lexua në tërsi aktakuza prej 264 faqësh. Ata u morën vesh që aktakuza të konsiderohet e lexuar. Prokurori Danilo Çekarelli kërkoi përjashtimin nga ky gjykim të disa avokatëve, me syre dhe Besnik Berishës që mbron ish-deputetin e PDK-s Azim Sylla, me arsyetimin se është këshilltari kryeministrit Mustafa. Por pas arsyetimit të avokatit Berisha, gjyqtari Sedek nuk e përjashtoi atë nga seanca. Prokuroria Speciale e Kosovës më 25 tetor ngriti dy aktakuza ndaj 39 të pandehurve, në mesin e të cilve është edhe ish deputeti i PDK-s Azim Sylla.
Akuzohen për krim të organizuar, pastrim të parave, marje të mitos, mashtrim të rënd, mashtrim në detyr, nxjerrje të vendimeve gjyqësore të kundërligjshme, keqpërdorim të pozitës zyrtare, legalizim të përmbajtjes së falsifikuar dhe evazion fiskal. Në vazhdim ju sjellim për mbledhjen e shkurtër të lajmeve, presidenti Hashim tha që duke folur për procesin e normalizimit të marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, u ka bërë thirrje të gjithëve që të jenë pjesë e këtij procesi dhe të pajtimit ndëretnik brenda Kosovës. Në mbledhjen e Këshillit Konsultativ për Komunitete, presidenti tha që ka thënë se institucionet e vendit punojnë që çdo qytetar i Kosovës, pa marrë parasysh përkatësinë e tij të ndihet i lirë dhe i barabartë me çdo qytetar tjetër. Ministria e Punëve të Jashtme Republikës së Kosovës ka reaguar pas vizitës në veri të vendit të Marko Gjuricit, udhëheqësit të ashtu quajtur zezyr për Kosovën. Ministria e Punëve të Jashtme konsideron se hyrja ilegale në Kosovë është kundër marrëveshjes për vizitat e ndërsjella të arritur në Bruksel ndërmjet Kosovës dhe Serbisë dhe bën të ditur se tashmë i ka nisur not proteste Bashkimit Evropian dhe të gjitha institucioneve ndërkombëtare lidhur me këtë provokim të Gjuricit ndaj institucioneve të Kosovës, thuhet në komunikatën e Ministrisë së Punëve të Jashtme. Ish-ministrat e kulturës, Astrid Haraqia dhe Valton Beqiri janë shpallur fajtor për keqpërdorim të detyre zyrtare. Gjukata më gjitha të i ka dënuar me burgim me kusht në kozgjatje për një viti. Fajtor janë shpallur edhe aktore Armond Morina dhe producentin e Hat Fejza. Morina gjithashtu obligohet të i kthej Ministrisë së Kulturës 100.000 euro, ndërka që Fejza 188.000 euro. Ministria e Kulturës është pale dëmtuar në këtë proces që ishte kthyer në rigjykim nga gjukata e apelit. Nesër publikohet raporti i autopsisë i ekspertëve të pavarur për rastin e vdekjes së aktivistit televizisë vetvendosje Astrid Dehari në qendrën e paraburgimit në Prizren, kështu ka bërë të ditur avokati i familjes Dehari, Tom Gashi. Ekipin e ekspertëve të pavarur e përbëjnë Besim Ymaj dhe Besim Latifaj, të cilët kanë marrë pjesë në obduksionin e kryer me 7 nëntor. Autoriteti i konkurences ka marrë vendim që Posta e Kosovës të mbyllë rreth 40 pikat e pagesave të produkteve të tyre të vendosura në për institucionet e tjera qendrore dhe lokale. Ka reaguar drejtuesi i Postës së Kosovës Sedi Hoxha duke e quajtur vendimin antiligjor. Ai ka thënë se ky vendim e dëmton Postën për 500.000 euro në vit dhe rrezikon pagat e më shumë se 1.000 punëtorve. Ka paralajmëruar se rastin do ta procedoj edhe në gjykatë. Në vazhdim të magazinës tonë informative, do të flasim për rrethin e dytë të zgjedhjeve për kryetar të komunës së Drenasit, i cili do të zhvillohet këtë të diele. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka bërë të ditur për opinionin publik të gjitha përgatitjet për ditën e votimit. Në mbledhjen e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve u miratua plani për ditën e zgjedhjeve të së dielës në Drenas, por disa antar të komisionit paraqitën vërejtjet e tyre për mënyrën e raportimit nga sekretariati për mbarvajtjen e zgjedhjeve të kaluara në Drenas. Kjo është një farë përpjekje sekretariatit për me ikë sërish përgjegjësisë. Edhe për mua kjo është shqetësuese. Sekretariati mrena një orës, raportimet që i ka nga tereni, që në të njëjtën dhomë ka policin që ka komunikimin me strukturat e policisë, dhe ka prokurorin që ka komunikimin me strukturat e prokurorisë, dhe ka zyrtarët e KQZ-së që kanë komunikimin me zyrtarët tonë komunal, dohet me u konfirmu në tri burime ose në dy, edhe me u raportu në KQZ. U këndër përgjigj kryetarja e KQZ-së Valdete Daka, tha se ky institucion nuk e ka obligim të raportoj në media për incidentet e ndryshme në ditën e zgjedhjeve. Krejt pajtona me këto, mirë po çështjen e raportimit nga ana e KQZ-s për incidentet eventuale, sepse na po e marim rolin e prokurorisë. Prokuroria është kompetente për me e njoftu opinionin, jo na, sepse na e vetëm e kemi një informat e cila vjen në çfarë do lloj linje, a vjen nga vëzhgusi, a vjen nga... Na nuk mundemi me konfirmu ekzistencën e shkeljes, apo incidentit, apo çka do qoftë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka akredituar 52 vëzhgues, të cilët kanë aplikuar për të monitoruar balotazhin e së dielës në Drenas. Për kryetar të Drenasit në balotazh, garojnë kandidati i PDK-s Ramiz Ladrovci dhe Ajinismës për Kosovën Isa Gjemajlaj.
Rezultati i rrethit e parë të zgjedhjeve në komunën e Drenësit, sipas kryetarit të Nismës për Kosovën Fatmir Limaj, ka treguar se qytetarët e kësaj komune nuk janë të gatshëm që t'japin votën e tyre pa kërkuar llogari. Limaj ka paralajmëruar se ndryshimi në Drenës do të ndodhë të diel. Besoj tashmë vërgjet është e njohur pas rundit parë, edhe për skeptikët më të mëdhenj që dhe në Drenës po vrin era ndryshimit. Dhe në Drenës ka një frim tjetër të komunikimit dhe llogaridhënies. Sidomos rezultati në rundin e parë ka treguar që qytetarët e Drenësit më nuk janë të gatshëm të japin votën e tyre pa kërkuar llogari për ato që bënë të kalurët. Dhe më thonë, unë besoj që këtë ndryshime që pëndonë dhe nasë është refleksioni gjithë ata që duke ndodhë në Kosovë. Kemi një balafaqim mes vullnetit dhe dëshirën e qytetarëve dhe nasit dhe të grupeve politike atje për të ndryshuar gjendjen, njërë nanë dhe nanë e tjetër, po shtetit cili po bënë gjithë gjë që të mos lejë ndryshimin, të friksoj njerëzit nga ndryshimi. Akademia e Shkencave dhe Arteve të Kosovës ka analizuar sot shkaqet kryesore të migrimit të qytetarëve tanë. Është thënë se arsyet kryesore janë politike, sociale, ekonomike, por edhe kulturore. Kryetari i Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës, Hivzi Islami, në tryezën ku diskutua për migrimin, bëri prezentimin e temës push dhe pull, faktorët në migrimin e jashtëm, ku tha se migrimet në të dy drejtimet mund të përmblidhen me ato të natyrës ekonomike, politike, historike, fetare dhe klasore. Nga teoria e migrimeve dhe hulumtimet empirike, mësohet se migrimet ndërkombëtare ndikon një vargje tërë i faktorëve të ndërlikuar dhe shpeshherë reciprokisht virzhat e të kushtuar, ku në një anë janë push faktorët, faktorët repulsiv, dhe në anën tjetër janë pull faktorët, faktorët atraktiv. Kurse Arsim Canolli, profesor në Universitetin e Prishtinës, prezentoi temën Janë zhdjerg në shehër, një pamje etnografike e migrimit të brendshëm fshat-qytet në Kosovë. Shkaqet e arsyet e migracionit brendshëm në Kosovë gjatë kohë se ishë Jugoslavisë, duke se janë këto, spari del tjetë sistemi industrial i punësimit, i cili ka përthithur punëtorë nga viset rurale dhe ato urbane. Zdyti, sistemi edukimit të lartë i konstituar kryesisht në kryeqytet dhe qytetet mëdha. Lumnie Kadriu prezentoi temën Diaspora Shqiptare e Kosovës brenda përkufizimit të diasporës dhe transnacionalizmit. Disa grupe tjera të migrantëve për shkak të angazhimit të tyre të vazhdueshëm politik me vendlindjen, përfshirë për krajen terroriste dhe ultranacionaliste, u klasifikuan si nacionalist në distancë. E në këtë grupë përfshihen edhe shqiptarët. Si rezultati përhapjes të mëtejme të termin diaspor, gjithashtu u përfshi si kategori diaspora e punës e cila mbante lidhje emocionale dhe sociale me vendlindjen. Në këtë rrugës u diskutuan edhe temat të tjera që kanë të bëjnë me migrimin. Banorve të Hades u janë shkaktuar dëmët të pariparueshme gjatë zhvendosjes në mënyrë që t'i hapet rrugë mijëve për termocentralin e propozuar Kosova e Re. Këto janë gjetjet e raportit të konsorciumit kosovar të shoqërisë civile për zhvillim të qëndrueshëm. Si rezultat i procesit të miheve sipërfaqësore në fshatin Hade, shumë banor u zhvendosën nga shtëpitë e tyre, ndërsa pjesa tjetër e fshatit mbeti në izolim total dhe me ajër të ndotur. Në konferencën e Kosidit, u tha se Qeveria e Kosovës dhe Banka Botërore kanë dështuar në zhvendosjen e banorve të Hades. Është një dështim jashtëzakonisht i madh i të dy institucioneve, Qeverisë Kosovës dhe Bankës Botërore, për zhvendosjen në përputhje me standardet e vetë Bankës Botërore të banorëve të Hades. Dhe këtë gjë e bën të ditur dhe raporti i panelit inspektimit. Dëmi ndaj komunitetit shkon për te banorëve të Hades, duke përfshirë të gjithë banorët e zonës së mijës së re, që është pjesë e zonës me interes të veçantë ekonomik, dhe të gjithë këta banorë janë ndikuar negativisht qysh prej vitit 2004 e deri më sot. Po llogaritë që janë ndikuar rreth mund të jenë ndikuar rreth 7000 njerëz të afektuar prej këtij procesi që quhet zhvendosje e dhunshme për t'i hapur mijës së re të termocentralit Kosova e Re. Ragim Grejqevci, banori Hadës, tha se mjetet të cilat i ka ndarë Banka Botërore u keqpërdorën nga qeveria.
Porët që janë nda për Hade, nuk janë përdur për Hade. Ne banor të Hades kemi bën një kërkes panel inspektus në bon kuatrore në lidhje me qështje në zhvendosjes dhe humbjes të tokës pasoje projektet bongus botërore në Kosovë të përfshirë termocentralin e ri. Në këtë kemi kërku të bëtë një hetim nga ona panelit inspektus lidhje me dëmet që janë shkaktuar nga asistenca teknike e bankës botërore për Kosovën. Visa Razemi nga Kosit tha se qytetarët e kësaj zone në disa raste me dhunë janë larguar nga shtëpit e tyre. Qytetarët e këtyre zonave janë detyru në disa raste edhe me dhunë që t'ilshojnë tokat e tyre në njërë që t'u ipet për parësi zhvillimit ekonomik të Kosovës duke cenuar të drejtat dhe pronat e tyre në këto zona. Ne kemi qenë pranë banorve gjatë gjithë kohës për të siguruar ata se ne du t'i bëjmë të ditura gjitha këto shkelje që janë bërë gjatë këtyre proceseve nga aktere të cilë kanë qenë të angazhuar drejt për drejt në këto procese si që është Banka Botërore, Qeveria Kosovës. Banorët e Hadës bashkë me përfaqësuesit e Kosidit paralajmëruan protesta në rast se kërkesat e tyre për rastin e Hadës nuk merren parasysh. Ministria e Bujqësisë në partneritet me shoqatat e prodhuesve të qumshtit, USAID-in dhe Agjencinë për Ushqim dhe Veterinë të Kosovës ka promovuar fushatën qumshti venditim që ka për synim shtimin e konsumit të qumshtit të freskët të pasterizuar. Kompania Bylmeti është njëra nga prodhuesit e qumshtit në vend. Atje janë të kënaqur me fillimin e kësaj fushate që synon të ulë importin me shtimin e konsumit të qumshtit vendor. Për të bërë presion importit, ne duhet të afirmojmë qumshtin e pasterizum vendor, për shkak se është edhe më i lirë, edhe i runë të gjithat materjet ushqyese, edhe është në favor të konsumatorëve. Dhe për këtë ne i falenderojmë USAID-it për një projekt të cilin fillojmë qysh sëd me implementu për promovimin e qumshtit pasterizum. Fushata vendisuese për konsumin e qumshtit pritet të jetë një mbështetje fuqishme e këtij sektori në të cilin deri më tani institucionet të vendit kanë investuar mjaft. Sipas kryeministrit Isa Mustafa, mjetet e investuara janë treguar si të arsyeshme. Dhe vlera treguen se është investuar në një sektor tepër transition. Ne kemi interes që të afirmojmë qumshtin e freskët në familje tona, të fmi tonë, të qytetarë tonë, kemi interes që maksimalisht bëjmë përpjekje që të zëvendësojmë importet e qumshtit me qumshtin vendor, sepse është ma cilësor, është ma i sigurt, është ma i pëlqyshëm. Ndikimi fushatës do të vërehet në shumë fusha dhe ajo do të reflektohet në marrëvendin, ka theksuar drejtori i USAID-it James Hope. Me implementimin e këtij projekti do të hapen shumë vende të reja të punës dhe do të gjenerojë më shumë efekte për ekonominë e vendit. Kjo fushatë do të ndikojë që të arrijmë sukseset më tejshme në konsumin e qumshtit që do të ketë ndikim në tër vendin. Ndërkaq ministri i Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Zhvillimit Rural, Memri Krasniqi, këtë projekt e cilësoi si dhuratë më të mirë për konsumatorët për festat e fundvitit, duke cilësuar po ashtu si nisme për avancimin e këtij sektori, për çka ka pasur mbështetje të vazhdueshme të ministrisë. Kam kënaqësi të them se deri më tash, nga fondet tona, ne kemi ndarë 50 milion euro në grante dhe subvencione për këtë sektor, ndërsa vetëm këtë vit janë rreth 10 milion euro për sektorin e qumshtit. E besojmë se kjo mbështetje do të rritet edhe do të zgjerohet forma tjera gjatë viteve të ardhshme. Janë rreth 300 milion litra qumsht që prodhojmë në vit nga 180 mikre lopë qumshtore e rrjedhimisht ky sektor gjeneron të ardhura për mira familje kosovare. Mirënjohje për këtë fushatë natyrisht se erdhi edhe nga shoqata e prodhuesve të qumshtit. Shoqata e prodhuesve të qumshtit Kosovës ju është shumë mirënjohës i të gjithë aktereve që kontribuan që ne sot fillojmë këtë fushatë në prodhimin e qumshtit të freskët me qëllim të ngritjes vetësisë qytetare rreth rrethësisë së konsumimit të qumshtit të freskët dhe të pasterizuar. Fushata do të zgjasë deri në mesin e vitit 2017 dhe për këtë qëllim Agjencia e Ushqimit dhe Veterinës së Kosovës si një nga bartësit e fushatës ka prezantuar edhe vulën e origjinës që do të përdoret nga kompanitë që prodhojnë qumsht të pasterizuar.
Prej janarit të vitit ardhshëm do të fillojë zbatimi i ligjit për sigurime shëndetësore. Shoqata e të drejtave të pacientëve në Kosovë ka organizuar debat lidhur me sfidat e implementimit të këtij ligji. 1 janari i vitit 2017 është aktuar data kur do të filloj mbledhja premiumeve për sigurimet shëndetësore, por ende nuk janë krijuar të gjitha kushtet për zhvillimin e fondit për sigurime shëndetësore në tërsi. Është një datë fillestare e cila mundëson që të shkojmë më tutje në zhvillimin e fondit dhe zhvillimin dhe implementimin e plot ligjit sigurimi shëndetësore. Ka shumë punë që në bo kove të fundit, duke fillu nga plëcimi i normativave ligjore, po edhe atyre administrative, deri te krijimi i proceseve biznesore dhe te detalizimi i çdo segmenti që do të mundson të fillimin e sigurimi e mbledhjes premiumeve, sfare mandej edhe të ofrimit të shërbimeve të para nga fondi i sigurimi shëndetësore. Gjatë këtij diskutimi, kishte kritika dhe vrejtje për mbledhjen e premiumeve dhe ligjin për sigurime shëndetësore. Qeveria është dashur të mbush fonde me mjete nga buxhete ose në një kredit but dhe të filloj me sigurime, jo pas 6 muaj, por me njëherë. Kur kësa i shtojmë edhe një fakt, se me tre ministra në bord në mbikëqyrës fonde do tjetë krejtësisht i politizum dhe nuk do të dëgjoj as interesat e pacientëve dhe as të punëtorëve shëndetësorë dhe i shtojmë përvojën tonë të keqe me menaxhimin e parasë publike. Ajo që ka karakterizuar fillimin e mbledhjes së premiumeve është për fat keq. Nuk do të akuzoj këtu që s'ka pas vullnet mirë, por është jo transparenca. Për fat të keq, po shohim se kemi vonesa evidente në këtë proces. Ligji i sigurimeve shëndetësore është dashur të fillojë të zbatohet shumë më herët dhe me dispozita të qarta ligjore. Edhe shoqata e të drejtave të pacientëve vlerësoi se nuk janë plotësuar sa duhet para kushtet thelbësore për një fillim të suksesshëm të fondit për sigurime shëndetësore. Një prej parakushteve për të arritë kjo, për që janë fondi funksional dhe i qëndrushëm, është respektimi i principeve të qeverisjes mirë, sundimi ligjit, transparenca, konsistenca, logaridhënia e tjerë. Parakusht tjetër, përjetësimin e mandatit të këtij fondi, është se fondi duhet ketë një menaxhim të mbrëmshëm profesional dhe të fuqishëm. Gjithashtu edhe të ketë një staf të mjaftueshëm, kompetent, të motivuar dhe disiplinuar. Shoqata e të drejtave të pacientëve kërkoi pashtu që fondi të krijohet para mbledhjes së premiumeve dhe që në afat 6 muajsh të zbatohet sistemi i integruar i informimit shëndetësor në tërë Kosovën, të miratohen të gjitha rregulloret dhe aktet e tjera të nevojshme për punën e fondit, të bën kontrata të veçanta me institucionet shëndetësore, sekondare dhe terciare dhe ndonjë kërkesë tjetër. Edhe disa ditë në ndaj nga fillimi i sinës së dimrit, meteorologët tashmë kanë paralajmëruar fillimin e rreshjeve të borës, ndërkaq Ministria e Infrastrukturës ka kontraktuar 16 kompani të cilat do të merren me mirëmbajtjen e rrugëve magjistrale dhe atyre rajonale. Ministria e Infrastrukturës ka lidhur kontratë korniz me 14 kompani që mirëmbajnë mbi 2000 km rrugë magjistrale dhe rajonale dhe me 2 kompani që sigurojnë qarkullimin normal të automjeteve në autostradë me 110 km rrugë. Udhëheqësi i divizionit të rrugëve Çemaj Dionuzi thotë se janë në gjendje gatishmërie për intervenim në rast të rreshjeve të borës. Krypa kryesisht është siguru dhe gjitha kompanit i kanë automjetet e caktume, se me tenderi ka në numrin e automjetet e caktume, kena bo kontrolin, edhe nga ne është bo kontrolin nga inspektorët e ministris për gjendjen e kompanive, tonë të thotë jemi plotësisht të pregaditon për këtë sezon dimrore. Edhe magistrare, edhe autostrada, tonë të thotë, është në kontrate e cekun, por kuptuhet, autostrada është avansu, ka pasë, prej tenderi që është shpallur, ka pas kilometrash të shtuar, për kompanit jonë zotu se do të ambullojnë edhe ato pjesë që nuk i ka në kontrat. Edhe autostrada Ibrahim Rugova dhe një pjesë e Arbër Gjaferit kanë filluar të mirën bahan nga ora 4 e mëngjesit, duke edhur këtë përshkak të ngricave. Po sa i përket mirëmbajtjes autostrades R7, janë kompanit kanë kontratat dhe janë përgatitur për mirëmbajtjen e sezonit edhe veror edhe dimëror. Ne kemi mbi 105 km katror në shfrytëzim, ku pjesëmarrësit komunikacion e shfrytëzojnë autostradën dhe i kemi 2 kompanit mirëmbajtjes, edhe të gjitha janë kontratat
caktume, edhe kështu që jemi të përgatitur edhe për sezon dimrore, edhe besoj që nuk kemi pas kurfar problemi. Lusmi pjesëmarrësit në komunikacion që të kenë kujdes shkaku në sezon dimrore, po edhe në këto thatësira, sidomos këto ngrica, sepse krijohen ka njëre kushte ad hoc ku ka rrjedhet tujt ose diçka, pasi që autostrada jonë edhe krijon një komoditet për zhvillim të shpejtësies, po i lusmi që t'jenë të kujdeshëm. Kompanit fituese të tenderve për mirëmbajtjen e rrugëve janë pajisur me kohë me sasitë kryfës dhe rërës që do të përdoret për pastrimin e rrugëve. Këto kompanit të cilat janë kontraktuar nga Ministria e Infrastrukturës kanë të përcaktuara zonat ku do të veprojnë, si dhe automjeteve do t'ju vendosin GPS në mënyrë që të mbikëqyret puna e bërë nga kompanit. Kompania jonë banë mirëmbajtjen e autostradës, Murin Gjurgjic, Lotin 1 dhe regioni Prishtinës 1. Për të dy kontratat jemi përgatitur si makineri me furnizim me kryp, bëshavar, gjitha pajisit jemi gatshëm për sezonin dimror. Se përket mjeteve janë ndarë nga ministria? Se përket autostradës po, Prishtina ka pak ngecje, po mirë, po vazhdojnë me pajisë. Edhe sa i përket rrëshqitjes së dhëjet në autostradë, këtë vit është caktuar një kompani e cila do të merret me sanimin e gjendjes, kurse së shpejti pritet që në vendet ku ka rrezik për rrëshqitje të dhëut, të vendosen mure mbrojtës. Konkursi i poezisë Kult Strofa, e organizuar nga Gazeta Online për Kulturë dhe Art Kult Plus, ka mbajtur orën letrare, me çrast janë recituar 10 poezitë finale të konkursit. Juria profesionale në përbërje nga Ibrahim Kadriu, Ilire Zajmi dhe Donika Dabishevci kanë përzgjedhur si poezinë më të mirë të këtij konkursi Angel im mbrojtës të poetit Ragip Syley. Mbi 100 poet nga vise të ndryshme shqiptare, si Kosova, Shqipria, Macedonia, Mali i Zi dhe Diaspora, konkuruan për poezin më të mirë në Kult Strofa. 10 më të mirat nga ato që konkuruan në këtë konkurs u përzgjodhën për të recituar në orën letrare e cila u mbajt me rastin e ndarjes së çmimeve. I kam thurvargje të ftohtit janarit, edhe atëherë kur është dashmë i thurvargje ftohtit natës, i kam turvargje ersirës të kozmosi. Gazeta Online për Kulturë dhe Art, Kult Plus, për të gjithë finalistët ndau mirënjohje në shenjë respekti për pjesëmarrjen e tyre. Juria profesionale, vendin e tretë të konkursit, janë ndau poezis Mos më shikosh trembër nga poeti Edis Galushi. Por ujtje në gjuhë, që fatkesisht ditë letësodit, kur po dëgjohet në Kosovë, po përqurit e njërës e qëfar gjuhë është kjo, nërsa kjo gjuhë flitet me qindra vjetë në Kosovë, edhe ju me këte kemi kontribu në trashëgimin e gjuhësim edhe në trashëgimin e vlerës Kosovës. Poezia Ata ishin ngjarje, vdekja e tyre vepër arti e Halil Matoshit u vlerësua me vendin e dytë të këtij konkursi. Dhe nëse diria ka dimension në vetë estetik, duhet me mbrojt me vdekje. Shqeni sa fëmijë të kemi këtu, s'kemi ku i qojmë, as ka shkojmë s'kemi, e s'lujmë vendin. Tha, homës jasha shqiptaj. Vendin e parë në konkursin e poezis Kult Strofa e fitoi poezia Angeli i mbrojtës e poetit Ragip Syley. Për një konkurs të diju ka posë nevoj Prishtina Shumotin. Ure që tjetë tradicional, ky konkurs tash nështë në pokoritën, po përshak të hapsirës të jetë mjaftushme të përpim të arisë, këtë rastë për poezi, si të mos të tishtë në dimesë dhe se përshetje për kryo së derin, që të kemë nëzi këtarë shfaqin talentin e tyre. Drejtori i kulturës të komunës e Prishtinës tha se ky konkurs është shumë i rëndësishëm për promovimin e poezisë. Me vëndes edhe ma tutje më ndo funde edhe më ndokro gjitha projekte cilat kanë synim me promovim kulturën në Prishtinë, kjo është një nga pritine. Konkursi i poezisë Kult Strofa u organizua nga Gazeta Online Kult Plus me mbështetje të komunës së Prishtinës. E përditshmja New York Times ka publikuar listën e 5 vendeve më interesante për të vizituar në Prishtinë. Muzeu etnologjik, sheshi Nëna Tereze, 3 restorante dhe një dizajnere sipas New York Timesit janë 5 atraksionet që duhet patjetër që të vizitoni në Prishtinë.
E përditshmja amerikane New York Times thot se Prishtina është një qytet i shkallës superiore me një popullsi prej 200.000 banorësh, kryeqyteti i Kosovës është qendra e popullatës së re evropiane ku mosha mesatare e kosovarëve është 28 vjeç. Sipas New York Times, sheshi i njohur si Nën Tereza është një bulevard i destinuar për këmbësor ku përgjatë tij mund të shihen hotele, restorante si dhe institucione të kulturës siç është Teatri Kombëtar i Kosovës. Rrugët përgjatë këtij sheshi janë të mbushura me kafene, butiqe e restorante shumë moderne që e bëjnë këtë pjesë një ndër lagjet më interesante në Ballkan, thot New York Times. Në listë është edhe Soma Book Station, të cilën e përditshmja amerikane e quan klub për studim, me një stil mode mjaft të veçantë. Librat që janë në shitje, sipas New York Times, gjenden në njërën anë të klubit, brenda një muri me tjegulla. Aty mund të gjenden librat të novelistëve e poetëve të famshëm si Charles Bukowski e Oscar Wilde, por edhe incizime roku të viteve të 80-ta të artistëve si Tom Waits e Joe Jackson, të gjitha në një vend. Sipas Times, ky vend shërben si restaurant, bar, disko e fundjavës, si dhe hapësirë ekspozite në obor. Në këtë listë nuk ka se si të mungoj muzeu etnologjik, për të cilin tregojnë se është i vendosur në një shtëpi të ndërtuar në kohën turke në shekullin e 18. Sipas Times, ky muze lejon një shikim prapa në shekujt e historisë, së kulturës dhe stilit që e bëjnë Prishtinën që është sot, përfshirë ritualet, rrobat, mjetet e gjërat të tjera. Në të përditshmën amerikane New York Times thuhet se një destinacion që nuk bën pa e vizituar në Prishtinë është edhe ateljeja e Ylka Bradës, për të cilën thonë se krijon vepra elegante që kushtojnë mijëra euro më lirë se në Europën e Perëndimit, duke përfshirë fustane të mbrëmjeve e veshje elegante për meshkuj duke përdorur materialin Marconi. Në këtë listë janë përmendur edhe restoranti vegetarian Baba Ghanoush dhe Tartine. Shikues të nderuar, unë ju falenderoj për vëmendjen dhe ju ftoj që për çdo informacion të klikoni rtv21.tv. Miru pafshim.